duat ju bëj një pyetje për një personazh i cili vjen nga zona e Bajraqeve. Do të thënë, po jo të merrem me vet personazhin me Zotin Berisha, por me fisin e tij. Kam, do të thënë, fisi Berisha është një gjumë që në kotë Skënderbeu. Po, është fisi më i përhapur në balkon. Ashtu, po. Nga e kanë zana fillën? Une, me të studimet e mija, e këm gjithë që këta kanë orë nga kam si shkoder, në dokumentat që këm gjithë. Nërsa, dhe studius tjerë, thonë në ishe, ka bonë një një artikull para një 10 ditësh, edhe thot, është qysh para linjës Krishtit, Berisha. Une nuk besoj se mund, nuk ekziston kurri fis tash 2000 vjet në Shqipëri. Të paktën në vijë linare. Por, ata e kanë rujt, kanë qenë një zonë shumë thellë, kur nuk ka qenë hidra centrali dhe kur nuk ka qenë liçeni, kanë qenë shumë e vështirë me shku atje në fshatin e dynë në Berish, ku kanë pasë në Bergdrinit. Edhe atje ishin, se me thonë, të mshefun nga pushtuesi, dhe kanë qenë shumë qendrestar, edhe kanë qenë shumë të lidhën si e brejt me njëni tjetërin. Kur një njeri, është vra një burri mirë nga Berisha, kanë vendosë Berishasit me vra nga fisi atyne që kanë vra, sepse e vra në përfis këta, me e morë gjakun dhe pa lidhje me njëni tjetërin, s'kishin celular, për një dit në 7 qytete kanë vra 7 vetë për me morë gjakun e një njeriu. Dhe të njëzëmet kishin vra 6 debër që duesh me u pagu këta pasaj. Kishin 6 e borsh. Pra, Berisha janë një fis me shumë fisnikri dhe me shumë kompaktibilitet dhe me shumë emën të mirë. Po, janë shumë fisi mirë. Po, vetë Zoti Berisha, familia e Zotit Berisha, nga e ka zona fillën, ka legendat të ndryshme, jo thonë ka vra priftin dhe ka thundi i përzuri. Une, për ato nuk om dokumenta, familia Berisha është nga fshati Katun i Kirs, nga Berisha e Puks. Kjo është faktumi, ditun. Ata kanë zonë vend të rëpuj shumë ku për para. Janë katolik me origin, këta? Po, janë katolik. Gjithë, muslimon të rëpuj se janë katolik me origin. Të gjithë, prej ashtu gashit bartë, që ata kanë ordë muslimon, kur kanë ordë atë. Gjithë tjerë janë, kanë qenë katolik. Dhe për hirë zvërtec, ajo shpiko anë zjerë bura luftarë dhe njerë zëtë. Ta shë kjo është kjo që është në për këta no comment, për Berishën s'kam bon kur, s'kam shkuet një vjështë. Jo, unë do t'ju pyës për fisin e ti. Tëpse unë kam taku njërë së fisit dhe ti në tropoj dhe kanë qënë njërë së fisëm. Unë e kam bon 50 libra dhe për Berishën nuk kam shkru as një rjeshtë. As mirë, as kesh. As pro, as kundra. Jo, unë do t'ju pyës të tepër. Shiko, se e dipse e përmëndin në kone Skënderbeu si komandant trupash, jo si luftartë si eshtë. Bile është vrarë në mos gabohen bashkë me Mojsiun. I përmënd e ditë Durhami si fis shumë i përhapur. Po të shofësh në Kosovë e këtë mbushur me Berisha. Po do dhejë në Amerikë, dhejë në Brazilë, dhejë në Argentinë. Jo, po them që kanë një vijimësi teritoriale. Ata nuk e ndrojnë emnin, ku do shkojnë e qujnë jenë Berish. Nuk e ndrojnë sepse majnë lidhje për fuqi, për fuqi ushtarake. Ka qenë lidhja, Berishtit i delin në zotë edhe njoni që ishte në Argentinë, po të kishte nevoj. Tashë dhe jërë, kanë qenë shumë të lidhën dhe shumë fistarë. Kanë qenë fisë. Po kjo legenda që ju ndodhi vranë, apo së kej denë? Për cilin? Që vranë një priftin. Ka një legendë si kur prifti kishte trasu shëntrinë e rëfimit dhe u vranë Berisha për... Dohën, është një historie nga truar, që pasta ishim të detyruar të apërzinin nga që ishte puna e fisit e vrasës një prifti. Tani... Vrasja e priftit nuk tolerohet me sa dy në kanun. Jo, është problemi këshu. Iherë nuk lejohet në zirja rëfimit. Pra, prifti... Kjo është më katë mortal. E para, dyta, unë këm shkuve të në Shqip, 420 faqe, relacion një Shtjefën Gasprit, që ka analizuet gjithë priftrit e Shqipërisë. Edhe Gjergj Gashi ka publikuat 200 faqe relacionin sekret të Ernesto Kocit për papën që është publikuat gabimisht, po është publikuat dhe kanë shumë kate dhe priftrit. Pra nuk është, dojmë kate madhë me evrani njëri që së është i mirë. Qoftë prift, qoftë kush dhe t'jenaj. Pra, për mua,
Edhe nëse e kanë vrarë atprift, noi gabim të madh nuk kanë bënë sepse i kritikojnë Gospers, po i kritikoj unë, po i kritikojnë Gospers. Është qartë. I kritikojnë shumë rom. Aje që në relacionin sekret dhe nuk është bëtuar 350 vjet. Relacioni Gospers, unë e kam bëtuar Shqipërit por, nërsa pjesërisht është bëtuar në vitin 1931 të Hylli Dritz italisht, pjesërisht, jo krejtësisht. Nërsa piesa sekrete nuk ishte të ajrë që i kishin mor ata Tyllë Drica kanë mor Napoli, unë e mora në Vatikan të plot, 50 pashe. Dhe kjo tregon për fajet e prifrimve që, kishin vjerë sekretin e rëfimit, ose që kishin për... shumë gjera më të këshia, për shumë, ai priftin në Zadrime, i kishte zonë dashnore, ishte gruja 7 zonë, i kishte donë raki me helm dhe i kishte myrë gruën 7 zonë, bën prifti këtë punë për shumë, e tjera, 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 jonë shumë atje, dhe unë është bëshë bëtue, unë e kam bëtu ato me miratim edhe nga ata që ma kanë donë Vatikan, e kam bëtu të plot, pa tjetër su as një germë, pa ashtu as pa jek, por e kompetu për e të parë, mas 350 vjeshtë.